Mirëmbrëma gjithë dhe mirë se vini në këtë edicion informativ fillimisht ju njohë me titujt kryesor të tij. Kryeministria italiane Giorgia Meloni doli në krah kryeministrit Edi Rama pas debatit në Itali dhe në Shqipëri nisur nga emisioni Reporti Rai 3. Meloni thotë për luftën e brendshme në Itali për emigrantët u portretizuar Shqipëria si një narkoshtet. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve thot për Report Televizion se nuk ka asnjë gabim në përllogaritjen e kosteve të tatimit mbi fitimin për profesionistët e lirë. Gjithçka sqaron drejtoria është bazuar në vetëdeklarimin e tyre. Një aksion blitz dyjavor për të ndaluar emigrantët e paligjshëm në Angli do të nisë të hënën. Operacioni do t'i arrestojë emigrantët edhe në takimet me zyren e migracionit, duke i mbajtur në paraburgim derisa t'i largojë për në Ruanda. Në tre muajt e parë të vitit 2024, Shqipëria shënon në rekordin e vizitorve në muzet kombëtare. Kryeministri Edi Rama publikon shifrat 54.721 vizitor nga janari në mars. Radhë të gjata turistësh shihen në hyrje të Bunkar 2, muzeu që rrëfen kohën e diktaturës. Ka përfunduar kampionati shaut për fëmijët në Durrës, ku morën pjesë 380 shaist të vegjël nga 48 vende të botës në disiplinën në rapid dhe blitz. Shqipëria ishte në garë me 62 talente, por nuk arriti të merrte çmimet. Komandanti i përgjithshëm i Ukrainës ka thënë se situata në vijën e frontit është përkeqësuar përballë sulmeve të shumta ruse. Rusia po përpiqet të përfitojë nga epërsia e saj përpara se forcat ukrainase të marrin furnizimet me armë amerikane. Tirana humbi 1-2 në derbin e kryeqytetit ndaj Partizanit, sfidë vlefshme për raundin e 33 në Superligën e futbollit. Prej 19 muajsh Tirana nuk ia del të marrë 3 pikë kundër Demave, 5 fitore dhe 2 barazime për Partizanin.